أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار صدق الله العظيم ويقول الله عز وجل أيضا بسم الله الرحمن الرحيم إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا صدق الله العظيم وجاء في الحديث يقول رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صلاة الجماعة تفضل صلاة الفرد ب27 درجة صدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فيما قال كما قال اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Falënderimet dhe lavdërimet si çdo herë I takojnë vetëm Allahu xhalleshanuhu ve xhelle xhelalu, krijosit ton, Zotit ton, mëshiruesit, mëshirbërësit, sunduesit të ditës së gjykimit. Vetëm Allahu xhalleshanu e falenderojmë dhe vetëm prej Tij falje, ndihmë dhe mbrojtje kërkojmë. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka Zot tjetër përveç Allahu xhalleshanu I cili është një dhe I pashoq, dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi alayhi salatu vesselam është rob dhe pejgamberi I Tij I fundit. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ndërsa salavatet, selamet, përshëndetjet tona më të përzemërta dhe më të sinqerta, si çdo herë ja dërgojmë shpirtit të pastër pejgamberit ton më të dashur dhe më të dalluar, pejgamberit të fundit, pas të cilit nuk vjen pejgamber më, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu salavatet dhe selamet qofshin mbi familjen e Muhamedit alayhi salatu wasalam, mbi sahabët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë ata muslimanë dhe muslimanet të cilët e ndoqën dhe do ta ndjekin rrugën e Muhamedit alayhi salatu wasalam deri në ditën e Kiametit. I nderoj xhamat, të nderoj vëllezër, më lejoni si çdo herë në fillim që përshëndes me përshëndetjen më të bukur islame, me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatia, rahmeti, nimeti dhe bereqeti Allahu xhalleshanu qoftë mbi ju. Temën për të cilën do të vazhdojmë inshallah, për arsye se namazi ka shumë çështje dhe është temë voluminoze, pra nuk mund ne ta mbarojmë me një ligjërat vetëm për namazin, por unë sot do të shkoj vetëm në tema specifike që na interesojnë më tepër besoj dhe të idejmë si musliman. Tema për të cilën ne do të flasim sonte inshallah është namazi me xhamat. Çfarë do të thotë namazi me xhamat? Pse duhet ta falim në namazin me xhamat? Si është vlera e namazit me xhamat? A është e rëndë falim në namaz me xhamat? Kush e ka mbaron? A e ka munafiku apo e ka muslimani besimtari vërtet? Cilët kategori njerëzish lirohen nga namazi me xhamat? Çfarë dispozite ka namazi me xhamat që I falim këtu në xhami dhe a detyrohemi, a obligohemi të prezantojmë në namazin me xhamat. Ajetin që lexova në fillim, Allahu I lartëmadhëruar në sure An-Nur, ajeti 37 të kështu. Bismillahirrahmanirrahim. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakat يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والابصار صدق الله العظيم. Allahu I lartëmadhëruar I lavdëron cilët? I lavdëron thot musliman të vërtet thot, ato burra thot. Musliman të vërtet thot janë vetëm ata thot që nuk I pengon as tregtia, as tijareti, e as shitblerja kur duhet që të shkojmë thot në namaz me xhamat. Ati ku përmendet Allahu xhaleshanuhu ve xhelle xhelalu. Pra për ta falë namazin, wa iqamis salat, pra për ta falë namazin, wa ita'iz zakat, dhe për ta dhënë zakatin, dhe vazhdon më të që
thot yawman yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Thot ato janë musliman të vërtet, thot ato janë burra të vërtet musliman, thot që i frigohen Allahu xhaleshanu dhe i frigohen një ditë kur do të dalin përpara lartëmadhërisë së Allahut. Pra këto janë burra të vërtet. Këto janë musliman të cilët i lavdëron Allahu xhaleshanu në Kur'an. Po cilët janë ata të cilët nuk kujdesen për namazin me xhamat. Apo kur vin koha, kur vin momenti të falim namaz me xhamat, ato janë musliman. Elhamdulillah, musliman janë. Mirë po, janë munafik, deftershi. Çka ndodh me ato? Cilët janë cilësitë e tyre? Thot Allahu lakmadhëruar kështu, Bismillahirrahmanirrahim në surën An-Nisa, ajeti 142. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafiqët, deftershit, mundohen të mashtrojnë Allahun. Pra ato mundohen të arrijnë Allahun, të mashtrojnë Allahun. Wa huwa khadi'uhum. Mirë po thot, Allahu thot, ato thot e mashtrojnë vetveten e tyre. Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Kur ngrihen të falin namaz, ngrihen me mërzej, me dembellok. Pra nuk ngrihet me gjithë qejf, me dëshirë se e krinë obligim për Allahun, po ngrihet me mërzije, me dembellok, me zot. Pra këto janë thot munafiqët. Ashtu thot Allahu xhaleshanu. Kamu kusala, ngritën thot me dembellok, me mërzije, thot yuraun an-nase, dhe ngritën falen namaz vetëm sa të shikojnë insan njerëzit si kanë ardhur xhami të falin namaz. Pra këto janë cilësitë e munafiqëve. Vazhdon më të që dhe thot wala yadhkuruna Allah illa qalila. Dhe nuk e përmendin Zotin përveç se shumë pak. Do thonë shpejt e bëjnë namazin dhe të hikin sa më shpejt nga xhamia. Pra hikin sa më shpejt nga rahmeti e Allahut xhaleshanu ve xhalal. Prandaj kur jemi të namazi me xhamat, pejgamberi alayhi salatu vesselam të ndëror vëllezër ka thënë kështu: namazi më i rëndë për munafikun është namazi i sabahut dhe namazi i yatsis. Pse? Tash ta dim pse. Pejgamberi alayhi salatu vesselam ka shpjeguar shumë, ka thënë një musliman, nuk ka thënë jehudi apo krishter, ka thënë një musliman i cili e falën namazin e sabahut me xhamat në xhami, ka sevap sikur me bëj ibadet gjithë natën. Dhe më thonë, sikur me ndej gjithë natën në namaz, ai cili e falën namazin e sabahut me xhamat në xhami. Dhe një musliman i cili e falën namazin e yatsis me xhamat në xhami, nuk ka thonë shpejt, po në xhami, ai ka sevap sikur me i bëj ibadet Allahu xhaleshanu gjithë natën. Më thonë gjithë në natën sikur me kalon në ibadet. Prandaj i jep përgjigje kësaj që e thot këtë hadith, munafiku ka namazi më i rëndë, për munafikun është namazi i sabahut dhe namazi i yatsis. Por çfarë dispozite ka namazi me xhamat? A është e fars? A është patjetër të falemi me xhamat në xhami? A kemi fars patjetër? A është e vajxhib? A është e sunet e kështu me radhë? Kur themi fars, është detyrë obligueshme patjetër. Do thonë nuk kemi tjetër zgjidhje. Kur themi vajxhib, deri diku kemi tolerim. Nëse themi sunet, më thonë e ka vepruar pejgamberi alayhis salatu vesselam. Sipas mendimit vllazën, këtë është mirë ta dim si musliman të gjithë ne. Edhe ato që falin namaz, edhe ato që nuk falin namaz, edhe ato që falin xhami me xhamat, edhe ato që falin vetë shtëpi, sipas mendimit të shumë dietarëve islam, më thonë shumica e dietarëve islam kanë thënë se falja e namazit me xhamat në xhami është e vajxhib. Më thonë nuk është e fars, por është e vajxhib. Shumë afër farzit. Më thonë mini herë më poshtë prej farzit. Sipas mendimit të Imam Ebu Hanifës, është sunet i fortë. Më thonë sipas mendimit të Imam Ebu Hanifës, që i takojmë ne dhe mezhebit Hanefi, është sunet i fortë të falim namazin me xhamat në xhami. Tregon një dietar i cili sigurisht të gjithë e keni dëgjuar, është Imam Ahmed ibn Hanbal. Ka thonë një rastot në kohën Resulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Erdhi thot Muhamedi alayhi salatu vesselam në xhami dhe gjeti një pjesë të vogël të pjesëmarrësve në xhami. Do thon pa shumë pak xhamat, zakonisht kanë ndodhur në për xhamit tona. Kjo është shenjë kiametit, xhami ndërtohen xhamat shumë pak brenda. Kjo nishon shenjë të vogël të kiametit.
Thot erdhi një ditë të pejgamberi alayhis salatu vesselam në xhami. Dhe pa shumë pak xhaman brenda xhamit. Në kohën e pejgamberit alayhis salatu vesselam, nuk foli tash. Dhe çka tha? Tha pejgamberi alayhis salatu vesselam kështu, tha, kam vendosur tha, që të caktoj tha një imam dhe unë të dal nga xhamia dhe të urdhëroj që çdo muslimani i cili e lishon faljen e namazit me xhamat në xhami të shkoj dhe t'ja djeg atë shtëpi. Më thonë, shifet këtu se sa vlera rëndësia e namazit me xhamat në xhami. Shkoj dhe më thonë, caktoj një imam tjetër dhe dalin në për të gjitha ata shtëpi të cilët janë me musliman dhe nuk shkojnë xhami të falin namazin me xhamat, kanë mundësi dalin të falin, nuk shkojnë të falin, shkoj dhe t'ua djeg shtëpinë atyre musliman. Atëherë thot një njeri, një sahabi i cili ishte afër pejgamberit alayhis salatu vesselam dhe ishte qartë, ishte i verbër. I tha ja Rasulullah, tha i dërguari i Allahut, tha, unë tha ndërmjet shtëpisë sime dhe xhamisë sa ka vetëm një pemë, tha, shumë afër tha kom xhamin ja Rasulullah. Mirë po tha, unë tha nuk shoh, tha jam qartë, tha, i verbër, tha, çka veproj ja Rasulullah? Pejgamberi alayhis salatu vesselam i tha kështu, tha, a ndëgjon tha ezanin? Por thot Allahu Ekber, Allahu Ekber. A ndëgjon ezanin? Tha po. Atëherë pejgamberi alayhis salatu vesselam tha, përgjigju tha thirrjes së muezinit. Do thonë kur ke mundsi, përgjigju tha thirrjes së muezinit, ke mundsi ke afër xhamit, mos e le të më thon namazin po me fal me xhamat në xhami. Kur jemi tek grupet vllazën, ta dim se ata lehtësim, ata të cilët mund mos e falin me xhamat në xhami, cilat janë ato kategori, cilat janë ato grupe njerëzish të cilët feja islame u toleron, u lejon që të mos prezantojnë me xhamat në xhami. Ka raste, rasti i parë është mund të mos prezantohet të falet namazi me xhamat në xhami për shkak të temperaturës së lartë ose të ftoftit të lartë. Më thonë, koha është çaq e keqe sa që friguar, nëse ne shkojmë në xhami, mund të dëmtohet shëndeti juaj. Atë rast lejohet që të mos e fali. Një, e dyta, sëmundja e rëndë, ose dhe një njeri i cili është qartë, i verbër, nuk shef, shkoj me në xhami, tash do të njëri të obliguhet ta shkojë deri në xhami. Ose ka dhe një sëmundje të rëndë, nuk mund shkoj vetë deri në xhami, edhe këtij personi i tolerohet pra i lejohet që të mos ta falë namazin me xhamat në xhami. I tretë thot, një njeri, thot, një person thot, i cili është e pakam, invalid, dhe nuk mund shkojë në xhami. Edhe ati i tolerohet që ta falë namazin atje ku mundet. Përveç se normalisht namazi i xumës, aty ka dallim. Dhe personi i katërt thot, është mysafiri apo udhëtari i cili ka marrë udhë dhe udhëton. Edhe këtij lejohet që të mos e falë namazin me xhamat në xhami. Kto janë personat të cilët u lejohet të mos e falin namazin me xhamat në xhami. Nëse tash ti vllai i dashur musliman, edhe unë dhe gjithë ne, nëse ne nuk jemi prej asnjë kategorive të këtyre kategorive të cilët u lejohet të mos e falin namazin me xhamat në xhami, je i lirë, je mbilik, je musliman, ke ka mund shkosh falesh namazin me xhamat, sa bësh dhe një gjina për jashtë këta dhe unë i afër ndëgjon ezanin dhe nuk prezanton në namazin me xhamat në xhami, atëherë ta dini se ka edhe dënim për ato musliman të cilët e ndëgjojnë ezanin dhe nuk shkojnë ta falin namazin me xhamat në xhami. Dënimi i parë, këtë e vërtetojmë edhe me hadith, edhe me ajetin kuranore, thot dënimi për atë i cili nuk e fal namazin me xhamat në xhami, thot në ditën e Kiametit, thot atë njeri ka pas mundësi dalë ta falë namazin me xhamat në xhami dhe nuk hin të falet në xhami. Në ditën e Kiametit kur do dalën përpara Allahut dhe xhelal, thot atë njeri do ta kapojë poshtërsimin, do jeti poshtëruar për Allahut dhe do të bëhet pishmon, thot se ndinjohet, kishte mundësi të hije të falë, derisa ishte gjallë, të hije të falë në xhami me xhamat namaz dhe nuk u fal, dhe shumë pishmon për arsye se nuk ka rënë sejdë Allahu xhaleshanu xhaleshanu. Më thonë dhe të jetë i poshtëruar, Allahu nuk do ta shikojë, nuk do ketë rahmet, Allahu nuk i do të madhrohet për musliman. Këtë e vërtetojmë me ajet kuranor, sura El-Kalem, ajeti 42 dhe ajeti 43. Allahu i madhrohet kështu, përkujtohet ditën kur ashpërsohet çështja
deri në ditën e Kiametit, e ata do të ftohen për të bërë sejdë, mirë, po nuk do të mundet. Ka mbaruar më dinjoja, nuk ka më sejdë, nuk ka më namaz. Mbaroi dinjoja, imi në ahiret. Vazhdon thot, shikimet e tyre janë të përullura dhe i ka kapluar poshtërimi, kur dihet se ata kanë qenë të ftuar të bëjnë sejdë, sa ishin të shëndosh. Ishin të shëndosh, nuk ishin të sëmur, nuk ishin invalid, kishin mundësi të vinë në xhami të falin namaz me xhamat, nuk vinin. Pse? I mundon shejtani. I mundon dembellok, i mundon, më thonë, mërzia. Prandaj thot, ki do jetë të dënimi, thot, do jenë përpara Allahut të poshtëruar. Dietari i madh Ka'b ibn al-Ahbar ka thot, pasha Allahu thot, nuk ka zbritur kjo ajet vetëm se për ata që nuk falen namaz me xhamat në xhami. Do thotë kjo është edhe sebebi për të cilën ka zbritur pra shkaku i zbritjes së ajetit kuranor. Ajeti sura Al-Qalam, ajeti 42 dhe ajeti 43. Pse? E ndëgjojnë muezinin, e thirrën e zonin e rin që të përjashtë. Nuk i bëhet vonë se nuk falen namaz me xhamat në xhami. Pra këto njerëz do të jenë të poshtëruar përpara Allahut xhaleshahu ve xhalal. Tregon një rast tjetër, thot Rabia bin Hashim ishte një eflian, një njeri shumë i mirë, një dietar shumë i mirë. Mirë po kishte një sëmundje shumë të rëndë. Dhe tregon thot, ai dilte gjithmonë të falën në xhami, po si dilte? E minin di njerëz dhe e bardhnin, se ishte invalid, por ishte dietar dhe ishte njeri shumë i mirë. E bardhnin di njerëz, e çonin në xhami të falet namazin me xhamat. Di vetë e bardhnin. Dhe njerëzit kur e panë se çfarë rasti, si ka ndodhur rasti me këtë njeri, i thonë, o ti njeri, o ti dietar, o ti njeri i mirë, i thonë, po pse nuk falesh në shtëpi? Ti ke mundësi, ti ke lehtësi, ti ke leje nga Allahu xhaleshahu. Ti je invalid? Do thonë nuk ke mundësi që të dalësh vetë, rri në shtëpi, falë namazin në shtëpi. Çka tha ai? Ai tha kështu thonë. Tha, kur e dëgjoi tha muezinin, tha, duke thonë, hayya ales sala, hayya ales sala. E janë në namaz, hayya alel fela, e janë në shpëtim, tha, nuk më rinë, tha, zemra rahat, tha, nuk më rinë zemra e qetë, tha, pa më shku, tha, edhe të falim namazin në xhamat të xhamat. E tash mbas krejt këtire vllazën që i thamë ne, ku jemi ne si muslimanët e sotit, që ndëgjojmë ezanin, nuk bisedoj këtu për mërgim, bisedojmë vendlingje, po edhe këtu në mërgim, për shembull, jemi që atë në kafe, rejmë, nuk hejmë, ndëgjojmë ezanin, kemi mundësi të hejmë, nuk hejmë të falim namaz, për shembull, ndëgjojmë ezanin, thirret ezanin ne, nuk kapëm pesë parë. Plus asaj e më e keq, çka thash në fillim, muhabeti i madh. Kjo nuk lejohet absolutisht, si musliman nuk kemi të drejtë, domethënë, ta tepërojmë, ta kalojmë kufirin. Mundohemi spaku, për ai që nuk hin në mezat asnjë nuk mund të fosim në xhami të falet namaz, se fundi çdo kush falet për vetën e tij, nuk falet askush për dikon tjetër. Mirë, po kur je i lirë dhe je atje për shembull, je duke bën këta diun çka, pingafa apo bën një gjina këta diun, dhe nuk dëshiron të hesh, mjafton që spaku mos e ngrit zonin të na pëngosh neve tjetër të cilët mundohemi të falim namazin me xhami. Kjo është këshilla ime dhe një herët edhe një vërejtje nga unë dhe kësha lutë se cilin veç e veç, që mos e përsëris çdo herë, nuk është e mirë, nëse nuk e prezentuar në xhami spaku mos i pëngohet të tjerët, të cilët dëshirojnë të fitojnë sevapin pra të falin namazin me xhamat në xhami. Unë besoj se më kaq edhe mjafton. Kjo është sa i përket vllazët vlerës rëndësisë së namazit me xhamat në xhami. Këto inshallah do t'i tregojmë, më thonë, ligjërat pas ligjërate sa i përket namazit, si duhet të prezantojmë në xhami, si duhet të falim, çfarë vlerë ka, që ta dimë si musliman. Tash më shkoj vetëm te ato elementare, çka të këndojmë në namaz. Besoj se shumica e din. Ato që nuk i din, kanë frikë apo ndoshta emocionon ose ndoshta dikuj vjen mbarë pjesë para xhamatit, mjafton multan pjesë private. Vetëm mos ju vini mbarë të pedni për mbarë të keni nëse nuk e dini. Kjo mjafton për ne që të dim sa më shumë. Nëse dikush ka ndonjë pyetje rreth kësaj që sqarohet deri më tani ose diçka të paqartë. Rreth namazit me xhamat. Atëherë nëse nuk ka askush ndonjë pyetje,
unë ju falenderoj për durimin, për sabrin që patët. E lusim Allahu Gjeleshanu që s'pare ajë të jetë razim me ne, edhe me mu, edhe me ju, dhe lusim Allahu Gjeleshanu që të ashkuj se vabët për të gjithë ata të cilët vinë, ndëgjojnë ligjeratën dhe inshallah Allah të na udhëzon në rrugën e drejtë. E sidomos, në veçantë, e lusim Allahu Gjeleshanu që rinin tonë në Islam të udhëzon, pleqve tonë një jetë të lumtur dhe shëndet të plot të udhëzon, muslimanët të cilët janë të sëmur, Allahu të i shëron, ato muslimanët të cilët kanë vdek, Allahu të i mëshiron, mbarë muslimanëve këtë që janë, Allahu të i ndihmon, kurse munafikëve, edhe ata të cilët ja duan të keqen Islamit dhe muslimanëve, Allahu i shkatërron. Amin.